Dëgjo këtu, nuk qesh se ti kujton e ti pse qeshi po, për situatën, se nuk është për qeshur dhe për qarë në të njëjtën kohë. Jo, se marova, falem, falem, është ko tragikomedik që s'ka. U kry debatet me to, ja thash senet fytyrë, mundohet gjithmonë me kthy muhabetin qysh don ai, nëse e ka thonë një fjalë gabim, ai e menon edhe kur e ki debatin tjetër e kthen qysh don vet. I kom thonë për familje që kom diskutu me gjithsecilin, edhe ai ka diskutu një rast me mu, që unë s'ja kom qitë, as nuk ja qes asnjëherë, s'ka shans, pavarësisht çka ndodh me të. Tha, po ti vetë, tha, ke thonë s'kam familje. Tani tha, jo, mër, tha, ke thonë, tha, e ki familjen e ndame. Do më thonë, kontradit me vetën e vetë. Edhe u krye ajo pjesë. Se ki familje si ti me thonë. Po, veç një minut, këshilla në vyllë tani, veç ta përfundoj. Masanena më thonë, jo, po tash po, tash ta zej ku po du më dalë. E, po vite në peshore. Ku për basta. Ua, basta. O, zotë. Basta, këtë e pranë me të sene, hajtë falë. Po. I ke humë vetës, Po. mundësinë e jetës. Për? Ma atë shans që dha Albano kryeplaku, që e tha Luanës, që ofendimet që po e bëjnë yllit, u menova që do thoshte për Elinarën. Ofendimet që po e bëjnë yllit për seksualitetin për këto. Jo, ti për shkove, mu, ashtu tha. Jo, nuk tha për seksualitetin. Seksual. Po, Jo, mërë. po, Po, kështu e ta, tha. ta tha. Ti, Kështu e tha. dhe ti shkove, mu bone Ja, se ty e kishe rastin, tamam. Esterin, si duket. Tu ka drejt basta. Se dërli, e the mu s'më intereson qa, se nuk më intereson qa më shajnë këto. Jo, mërë nuk i ka thonë për se unë e kum kuptu që ai ka thonë ofendimet që po i bohen ka shi yllit. Jo, seksualitetin s'kum një, jo seksualitetin atë gjithë. Po, Seriozisht e ke? Pasha zotin nuk e kum një që ka Se thonë. ky s'e di çfarë penalizon këtë, se se kupton mbase mirë gjuhën tonë. Si më dhe në prime, se prime Seriozisht e ke që s'e ke kuptu më? Pasha zotin e që di dhe nuk e anë Ylli. seksualitet nuk kum një hiq. Ylli, Veç e di që ka thonë, që jo para gjykimit, qa ke? Provo? ofendimet. Ofendimet, po ofendimet që po i bohen yllit. Pasha Ylli, zotin atë se kum një Kje menjen seksualitet. mësim prime, se prime është Po. mësimi. Po. E që qa Leksioni. Ato fjalë që thuhet aty është shumë e rëndësishme. Po. Ti Që kom fol këtë diçka shkove, tjetër. Mu bove se dërli, mu bone se dërli, se mu bove. Mu bone se dërli, e the, jo, se mos më intereson se Nena, qa folin këto. mos na shit men me atë. Për ta vetëm Me këto herë, respekt. s'u pas tani. Me respekt, Ne, po ta thej, Jo. Faleminderit. Po se kuptove më duket. Ja. Jo, pasha zotin, as nuk e pasan një që ka thënë se A di që ke unë vetës ti aty? Qa u tash në tonë në. Ishte shansi i jetës aty. Po. A ishte shansi më i bukur. Kupton. Po. Se u dash me O, pranu ujë, që se ta po më sqaroj ofendojnë, apo? momentin. Okej. U dash me pranu që po më ofendojnë. Yes. Okej. Ishte shansi se ti s'foli fare. Po. Gati, gati. Po. Ama për zotin as nuk e kom një në këta që po. E, Lake. Ky debat i sotshëm ishte shumë i bukur, si që kishim paramenu sot e 5 ditë përpara. Tashi këto e kanë marrë sikur kena rrëshkit ne tashi. Kështu që është perfekt fare. Se pet, si ishit ju çfarë? Kjo gjëja që e kemi bo është Bëri shumë mua ai. Se këti t'ja bësh e gjithë kohës meno atë autogolin që kena fol. Shumë e bukur. Por është po unë prap nijem faj që ju kom me ju të dy herë nijem shumë faj. Me këta Se po se prej meje e keni pësu këto O, Lari, unë kam që ja ku jam fut, mos Jo, Lari. fol kot. Prej meje e keni pësu me këto dy Unë e me kom këto pësu dy shumë që vjen shumë keq ofendojnë pse s'kom gjona. përfshin, ama unë e kom pësu shumë keq. Kështu që jam shumë fajtor për Po këtë s'ka pjesë. lidhje, gjithkush ka pan. Edhe s'kom po unë s'kom gabu asgjë gjë, po çfarë më bë, po thjesht nijem unë faj. E pse nihesh në vajt që s'ke Po gabu? nijem se prej meje e kanë. Qysh për ti e kanë kur ti s'ke bo faj? Sepse nga që neve kemi fol, kemi nejtë afër bastës, edhe gjithmonë, edhe mua ma kanë thënë disa herë që ti mban anën e atij apo këte, apo ande, e kështu. Dhe e kuptuan që unë jam e lirë dhe aq e rritur sa dua të rri me edhe të flas kujt të dua unë, se s'mund të më drejtojnë këta mua. Unë ashtu Dhe kështu kështu jam. ka nis debati me Anduelin, inati i Anduelit karshi meje, që ti do me thënë anon nga, ore, ti do më thuash mua se ça do të bëj këtu kush je ti, kështu ka Kështu që nisë. ju a kuptoj çfarë Kjo do ka të gjë qenë. do bëni vetëm mos të, do me thënë që po unë do vazhdoj me timen më të madhe. Asnjëherë në botë nuk do ju mungoj respektit juve. Kur në jetë, edhe kur shoh që ju bëhet një padrejtësi, i pari do jem që do ta do ta evidentoj do ta tregoj. Po nuk du me ju prish punë. Po, Du edhe fare t'ju prish për punë, më sepse tepër, këto kalojnë në ofendime që Po, ma, po. ti prekesh, kurse ai preket. Andueli, Çka është kjo e, afinitet, Andueli se ka ç'tash e qenë pash? gjithmonë indicien e ka Era? pas nga Andrea. Që është kjo afrimitet se ç'tash e pash? Si si? Kjo afërmi. Indicia. Andueli Po mbështeti me kështu? e ka pas nga Andrea. Bravo. Lali Andrea është duke bërë lojën e vet, Andrea tjetë për Andrean, Andrea i qitë edhe afërmi të mamën edhe Anduelin. Ma beso. Si, si? Të jetë për Andrean, Andrea edhe Big Mamën edhe Anduelin e nxjerr të qynesë. Nuk e kam për ai garë. E marr vesh po. Shumë e Ka kisha pas. menuaj. afër, S'di pse. Ja. S'kemi, unë jam në tjetër vend. E ka menduar. Urdhra, se se kisha madje. Qa ka Ylli? Mos e merr. Kisha qef thot t'ju Mos shifsha e merr bashkë për thot. keq, veç për zotin e madh, nuk e Që është ky afrimitet? Shumë kisha po. Po e bona si në shafata. Po ne këtu Fort po- kisha pas qef mi pa bashkë, nuk e di pse. Si ta shikosh duke kërcyer? Jo, jo, bashkë kështu. Bashkë. Bashkësi, Ylli Bashkë, shprehu. Bashkësi, në bashkësi. Në bashkësi, në Se ti komunit, qysh në të mendoj që mirën e jeni- komunitetit, jemi. Jeni- jo, Jemi jo, jo, pa na jo. kërkuar Që- Se njeri. keni, dy qysh më dokën e që jeni tipa shumë të njëjtë. Tipa të njëjtë. Mirë. Tipa të njëjtë. Na. Të njëjtë nuk e di, unë Deri unë tash jam femër. Deri tash si që Deri tani si që patëm nu, që si që patëm fol para ca ditëve. Qa ki fol? Du me ditë edhe unë Po bashkë. aty ke qenë më plak mos e më lujtë e mendsh më. Okej, faqë se ditë. Edhe Po që me ju të dy një shumë fal. Tash i të fillojmë zihemi me njëri tjetrin. Jo, më s'ka që do ndodhte në një, do në një, do ndodhte në një Jo, na do të farë ndihemi forme mes apo në veti. një tjetër. Jo, jo, në s'du më dy, atë bom pra tash atë e, e qam. Që është shumë e bukur. Unë e sonte se të kthejna du muzi me krejt. Por, por ata u treguan në Dëgjoj, Si do me uzime krejt grupin. Me krejt juve, po. po me mua u zu se i shkela atë Ke altë kalosh ke grupi tjetër. Jo. Ua, që ku vdek ky mund të. Jo, se qëre, du, ngam, po tash qëre, na këtu jemi për lojë. Mu asnjëherë nuk më intereson, uh, mu nuk më intereson nëse për shembull njerëzit mujnë me thonë ku që po mundet me lujt këtë lojë, ose diçka pse pse po e luan këtë lojë. Unë gjithmonë nëse du me lujt një lojë, nuk e luj më shef vetit. Du me lujt edhe në çikin publikun, çikin produksionit këtë, hiç problem se kam, se jemi arë për lojë tu me bo një lojë për shembull me juve, më thonë që mos ma merrni për të madhe sonte. Ki raste që janë njerëz që tu, që luajnë lojë edhe s'ja bojnë me dije personit që e ka shok. Po s'po du me thonë kush është. E Pse unë atë s'na sen- thua? Jo, unë atë sen s'muj me, s'muj me bo, unë ju kallzoj. Unë ju kallzoj, ju them, për shembull, si shtë që Këtu ke ne ka ndonjë nga ata? Këtu, E. më dhëm vetëm pak. N- Nuk po flas për grupin tonë. Në përgjithësi, në përgjithësi që Se kështu është për ta pyetur. No, për Jo se mos mendon, ja ne jemi tre këtu po. Si më ka thënë për grupin tonë. E, okej. Këtu në përgjithësi tjerë, më fal. Në se- rregull. Më fal që se tash po dalim që na kemi grup, na nuk kemi grup, se ti po më Ne na ka bërë, na kanë e, etiketuar Na grup. nuk kemi grup, se prapë Na e kanë etikon- etiketuar. Ne nuk Neve kemi na grup. bashkojmë Ne disa. thjesht me na qit, Po. na heqin qafe. Po pa tjetër më po, ne na kanë etiketuar ata për grup. Si me na qit na heqin qafë. Me na qitë, si që ta, si që ta nena, Po, mda me Eli unë tash, ju prit. qis, pa, pa, Po, pa, prit, pa, prit, prit. Na do Që të si më tha rujt, na do fjalën. të më rujt edhe pi personave tjerë që si kemi pas hiq këtu, që a, është nena që për shembull unë mendoj që ajo mundet me çu një fjalë. Ore, a ti me u kuptu me shikim ti apo s'di me u kuptu me shikim? Jo mërë çfarë shikimi unë e them direkt, s'manin. Shikim, direkt e them, s'më intereson. Unë e mendoj që ta që ka shkon atje dhe kallzon. Shikim. Ai, Ky s'do, ky e do me fjalë. jo mërë unë Kur direkt them unë, ka qef ta bërtasi gjonë, valla. Do jo me bërtit me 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 intonacion. Po pse e nga kush do ruhesh, ama. Po jo, jo, jo me bërtit me intonacion. Po ka qef ta bërtasi, ta flasi është ideja. Ja, më keni mua që bërtas. Po jo, Po, po, mi ti Eli, bërtet po atëherë ku s'duhet. kuptojemi Hajt shprehjen. tani edhe ti Po tash. pse bre basta po mundohesh me shni këta kundrejt teje, mos bëj gare që tash Mos basta. po mundohem me shti asgjë Je, tash kundrejt po me. mundohesh. Nga, unë Unë kam kam shumë sinqert që më, domethënë jam shumë. Në siklet me, me, me ju të dy që ju kom fut në këtë lloj. Po, po do ndodhte o Basta, edhe sikur mos ishe ti. Po, unë me këtë, unë me këtë zogun kësu. Ky pas ka folë edhe me tjertë, se se pas kemi fana. Me këm kam folë. Që është i ka thu? A pe thu që është? Unë s'kam folë për vete. Ua. Unë çdo gjë që bëj. S'ka lidhje basta pe meje ki halal sot deri në ditë kiametit nëse ke fol. Pavarësisht. Se po kum fol. Ti fol jo, jo, se kum fol edhe unë të në që këta s'e kanë ditë. Unë çdo gjë që bëj e bëj shumë të mirë menume, të jeni të sigurt për këtë lloj gjëje. Por ke gabu, kom në këto ke gabu, a? Por kom Mos s'ka se s'ka lidhje, mos tani. Kom qef që I falet një. Mos ka bu diçka. Sonte, Ha. sonte ka me qenë e mrekullueshme prime. Se pas ka bo diçka që na nuk e di. Po sonte do të bëhet e mrekullueshme. Se pas ka bo diçka që më shef neve që e kemi bo atë besë. Po s'ka lidhje. Ma të synin luja në i tjetër. Ta bona me sy? E lujti e A ta bona me sy tash? Se pash unë. Pasha zotën jo. Po shofe se reflektohet e gjoma. Pasha të madhin zotën. A interesiti. Unë e shen ti të gjëmë s'ki që ku e ki këto të zezë. Të gjomat e syzeve të atij. A ta bona me sy tash a? Ta bona me Pasha zotën nuk ja bona. Mos baj gare basta. Ku Basta çova nga me paketën? çfarë. Po të kuptoj shumë mirë. Pianës tam je plotësisht i kuptuar se në A kupto momentin qa bo këmë na, po nuk, po nuk ju sul në njonit, kë, kë do rri do merret me mu, me, me, me më stresu mu. A kupto, këtë hall ka. Nga veç pa mirë e ka kuptuar. Unë po them ka ik menja, ju zonë, Jo, nga po veç se pa. ashtu. Jo, unë po Bëjmë i loj, Ej, unë po du, unë po du me bo një sen. bëjmë i loj. Jo, unë e që që kam lojë, nga më veç pak, lojë jeme. Ose më intereson publiku, a krejt do të menojnë që atë publiku mu më dënë në momentin që unë e bëj plan me juve dhe Ja. s'ka problema, a, a e bëjmë shefta jo. Unë du me bo haptas, unë e kom një plan. Du, son të kur dal pi prajmit, e, kishe mu më ka met hatri pi juve që e keni thonë për mua dhe s'du më mirë. Jo, më Po plak. pret një minut bre basta, bre basta, bre basta, pret. Më ka met hatri dhe ose mu përlane mes veti. Unë me basën ku mujt me lut gjojën kur kum dashtë dje par dje edhe mu bukeshe s'po flasim bashk, edhe veç me i dit njerëz çka menojnë për neve. Po s'moj atë sen me lut me bastën. Si se mora vesh edhe je. Me bastën. Po mbrapa Kur që du- është penxheria hap, që i Kur në gjumë du, gjitha. ku mujt me lujt lojën, sikur dje edhe par dje hapin që s'kemi- kastile. Jo, jo, që s'kemi fol. Nuk kemi fol dje edhe sot. Dje edhe sot s'kemi fol. Mos për tit. Okej, Ua, se s'kemi ka fol. menen hiq. Edhe unë muj me lujt lojën hiq s'du me fol basta dhe u kry. Qysh e kam bo edhe ashtë aty kur kem prime. Jo, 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 vazhdo valla, po Mirë, jam po tu. më duket. Basta je mirë. Po. Se ky kur t'kullet nuk është mirë, e di se e kom mësu, jam kom të nejt me të. Ka kon kontrolloj ty o vlla, mos e fut kot. Po që? Po që po më thu kur kollat e kështu, ç'ke vlla, unë s'po ta bëj Po që se unë kontrolloj ty, po unë kur shoh ty që kontro që kollitesh Të ose diçka unë e di. dhimbset. A unë po të dhimbs aty. Më të dhim se mund ty. A, jo, jo, nuk është që më dhimbsesh ti mu. Po është problem që kur kullesh je pak i stresuar se diçka me mu. Unë? Po, po ose për Jo, situatën mor që të plako, kul. po jo më vlla, vazhdo me tatën në Në buçke. rregull. Uh, Andoili, edhe Andoili kur konë me ne me Andrea me të gjatë gjithë kohës janë për lopë, për shembull, dhe hajta të të por me kështu pi, pi, pi uh, telekotimit. Kështu që, unë e muj me po edhe me to, për shembull dje, sot, edhe par dje që jemi, jam për, seriozisht më ka met hatri një dy sene, edhe ja kam thonë, edhe jam largu. Jam largu, për pas, ose, ose jo që jam largu, po shkurt shqip, uh, edhe nuk më ka fol edhe nuk e kam fol. As mujnë me vazhdu ato një javë, dy java, se njerëzit, njerëzit edhe edhe hul, dojnë, nëse një shoqëni është tu prish, ata i majnë që aty i votojnë që aty për me ditë që është tu, tu bo me ta. Po s'qem fake edhe s'moj me bo këtë sen, absolutisht kurr. Pasha zotin jo. Urna, Ose Po. që, se, se ai qumësh është bluar. Është. Ta shtosh me atë që është i ftohtë, Po. balancohet ai që ta zësh kosin. po erdha. Një minutë. Hajde që të lirojmë ato dy tasat e plastikës me kos që të bëjmë gjizë. U kry një minutë erdha. Ha. Edhe Ha, se, hajde se sa të pije duhan. jo pa për një minutë. A? A, sa, sa ta pije duhan? Okej. Edhe ku do më do? Ka punë atë të sherifit këtu, Po, po, po. krye fermeri. E pash. Kam, edhe çfarë do më thonë unë, po mujt me lut aty kur kom dasht. Edhe ky ka mujt me lut, po jo, nuk muj më bo fake me një lojë. Unë çka bu du me bo, edhe ku bu du me dal me qëtë sen që be thon, sonte kur dalim pi pranit, për shembull unë mu përla me njërin pi juve se diçka, edhe unë mu bo kishe Na s'jemi grup, prap po e them, prap po e cike na s'jemi grup. Kishe unë jam largu prej grupit tona, po kupton edhe e, jo më ofendu qaq shumë, nuk jam të prit, edhe tash ti, se këta. Për me dalë mirë, këta mujnë me mu afru mu, mujnë me mu afru mu, edhe me mu afru kishe si ka grupi vetë, me më shti të fut për juve, e ka kupton? A je të kuptu? Edhe tash unë jo më sh... Jo më shku në menjëherë të grupit të në, jo, jo, jo më shku. Edhe okej, unë me najt me ta, jo, jo me fol keq për Ti juve. vazhdo ti, sa ne kneti edhe bëhesh ti, ne tjerët televotim, ec për lesh ti vazhdo. Për çka? S'po kuptoj. Jo, jo, nuk keni kam kuptoni jo. Unë jam të dal, unë jam të dasht me dal te ajo pika që me këqyr që se cili çka. Vë maskë. Po ne dim që flasim, se Qa ka bërë? Maskë. E. Ah, okej. Okej. maska. Ani pra mos më thuni tani kut për lana për një mend. Jo, jo, jo. Okej, në Jo, rregull. jo, shiko. Po si të, si të bësh këtë punë? Maskë me maskë, kështu Kishte për vë maskë fytyrë. në fytyrë, plak. Kush? Ese. Po pse? Po më për, Pse? për Jo, fytyrën. më maskë për lëkurën? Ka Shumë prem. shumë interesant është është masa që pe diskutoni. ja. Po pra. Wow. Kuptova, pa ti. Po jo, u ktheva pas, po thoj ktheva E pas. po te, e po tem serioze maskën. Ku Mirë që se foli. Mirë që se foli. Wow. E, më se do bëjmë çik hajgare, o Ylli. Po po vetë. Jo me yllin, jo. Po nuk ishe për të... Që palla. Ore, filloi ylli që tash mos e vësh në mend. Ylli, na shpjego dhe njëherë, si do e bësh ti këtë gjë pa u kuptuar? Jo pa u kuptuar. Unë do të shkoj javën tjetër me ato. Çe po thon. Jo, s'po më kupton. Jo më Na shumë njëri jo. nga ato do vi ke ne. Jo bre. Nuk nuk keni ka e kuptoni lojën. Ha. Po lese, ma se s'po doni me kuptu, s'po ja u Po shpjegoj. jo, pa shpjegoj, Kuptu, o ha. ylli, kaq të trash na di më burri. dhe. Jo, si një trash. Ti hape gojën, unë thash funi. Kotësh. Ti sa hape gojën, unë thash fundi. Ti ala se ke thonë fundi. Po që shpe kupton punin, me marrën e pikë pikë kësaj pjesa që Jo, më jo se që shtu e the. Jo, jo. Unë po që shtu, unë e kuptova që shtu pitesi sikur me marr pikë dhe jo me dalë të rrethë Jo. Unë po du. Me s'del me televotim, del nga sfidat. Po, unë me sfidën del Po, televotim. po. Edhe Tashi, na ato në gjithë, e, me zinxhir. pas sfida, sfida do jenë gjithmonë dyshet, do Unë e jenë menova, unë e menova lojën me marr pikë të në fjalë, jo që unë jam 15 me në fjalë, po me kur të më afrohet grupi të në më fut në grupin e tëna, po kupton? Do të thonë unë jo nuk që të afrohen jo ato, që- sepse po s'ka lidhje, Federiku jo jo se ato çka të afrohen nuk e din ti. Por të shohin që dikush ju më keni një rum, unë jam për lame juve, e kupton? Po, deri tash Unë po ato përlam. s'po na shohin në fare, ç'a po bëjmë. Po, ato janë Po, aty sonte mbrapa në dritares. prime, a je sonte? Po pas ne. Ah, sonte në prime, ç'e Vë do me bëj? bas janë ke dritarja? Ndodh një sen që për shembull unë jam pendu pi juve. Unë jam pendu pi juve, do më thonë jam e, më keni neglizhu se jemi kap, jemi përla dhe Po, për përlana çfarë? me juve. Çka? Po jam ofendu për ato letrat që i keni shkruar kisha për mua. Se unë të kam shkel sot që me atë parketin kur laje. Edhe tash ti këta, tash ti këta. Po erdha këta. Po erdha as as gjë seku, as gjës minute nuk është. 10 sekonda erdha. Edhe tash ti problemi është që këta e, më ju gjujtën juve, me kriju debate me juve, shkaku i meje. E ka e kupton me kriju debate. Për shembull unë e di ju kanë juve çka janë të thonë, apo të për shembull unë përlana me ju këta e bën, ha, për shembull i rreshë gati tash e keni neglizhu. Me kriju situata, je të kuptu. Se jo për televotimën Soti, jam janë kaq me një letë ato. Kush? Me lujtën e viktimën a me herë. Me herë, ta garantoj me jetë. Po në rregull. Okej. Ama kur ta them në fytyrë ta më që duhet, atëherë mos më thuaj që ka bën. Okej. Po, Ik boj kos tash, vidh zanotin një. Po parë punës që do bësh në mbyllësh çik dritaret. Kan, Dritaren këtu. po s'vuj pra sanën në Mbylla, ja them edhe në mbylla. fytyrë. Po. Mbyllë se na bë korrent po ta nga mrena. kërkojmë Po që thashëm që e veç ta bëj. Po bas dhe pse ike ma? Si lloj fiu i mremshëm. Ja, Si my, do i- mbylli basta. E ç'na ka qefi. A doni kafe? Po. Çe s'dum ne, çe jemi ne? Pse vetëm për vete do bësh ti? Po pra ne dola pra. Po. A, po kafe dum, po mbyll penxheren. S'ka njeri. Se peti që hapën dje ato kur dolëm jashtë. Që hëngëm jashtë darkën. Po. E di ku ja e strunin. Tani, Kur i thu, po po bëjmë lojë pra. E. Aty e zhvillos situatën fare. A, se kupton. Anduini që flet kështu me, me 700 orë. Hmm? Se kupton që për A dueli? Se kuptoni që po i prish Erandi lojën, thot, këtyre, tjerëve, se duke mos fol penalizon juve. Ke parasysh? Co thot? Po pra, po s'është e vërtet, sepse unë nuk bëj gjëra pa... Po mirë, unë un e di që s'është e vërtet. Problemi është i atij që të më, të më nxefi mua, të nxefi tjetrin, tjetrin. Është e pëlqyshme kjo gjëja, hmm. sepse reagon me qytetari. E kupton? Po. Nuk të detyron agaj me uzime njeri. Fare. Po. Agaj thjesht shef. Ky është problemi. Këte, me këte përpiqen ata me ata. Po që janë ata ata djetë? Kanë bo, aty në dytë me Irak e dyshja që kanë bo. Që këta, kanë bo dyshe, shoqëri e pastër, thot ai. Po, romancë meshkujsh. Po. Kupton, aty duhet me bo shaka, jo. Çuditeni ju thot, kenë dy njerëz shoqni të pastër për 10 ditë me 100.000 euro në lojë. Po fiks. Shoqni e pastër. Mes dy me, meshkujsh. Pa lidhje fare. Pa lidhje fare. Në Plevicë. Kush? Ua! Kush është? Më thërritën në Plevicë. X e kam. Era. Mos ma lisho venin. Jo. S'ka ardhë hala. Nara, rregullo mikrofonin. Po ja, më zemra. Pse se kam të rregullume? Ua! Një, dy, tre. Erdha, aty ku ishim? Te tavolina. Te tavolina? Aha. Ta pim tamam. Se vin, Okej. duhet vin ato tani. Plastik. Elinara, rregullo mikrofonin. Qa ka, Marali? Ku vajti? Ku e ke, re? E, mos e ke pa një plastik e, për tamël? Po. Ku? Po është mbi lavatriçe dhe është me gjëra brenda. Që ajo më po më vynë edhe mu. Tas. Ve, vetëm duhet me Elinara, që lajë është ky mikrofon kështu hall? Nuk e di, halli madh për zotin, vdiqa. Jo, jo, hall, hall, thash, halla janë. Po, a, njësoj është. A? Kush është kjo? A, nuk është njësoj? Thank you. Shumë njësoj është, ja, një sekund për të marrë edhe në ujë. Po, ve... Shh. Që më bëhet të pis dreqin. Pjesa e kësaj, u bë me bira, do na lësh një gjysmë ore tjetër një gjashtë, shikoj orën këtu, një gjashtë, dhe do ta lësh në mbrapa. Cila atje këtu i diku i ndihmon, vjen e pesë, ju po jo mes pesë. Është një pjesë tjetër i trashë, kalluci tjetër i trashë. Ua, pas ka marrë me radhë. Kjo gruaja ime, Hë, se pas kanë men, me cilë gjona? më mësjell në një gjë, Por thot ka. më ka harru. Edhe mua goca më ka harru me cilë gjëra. Ja, i që atje. Po, ama ja vepi këtyre kur ti qej, se du të me vetë atje plevicën në mle me shku. Okej. Okej. Me ka që shu bu Federico, e ka nu maskën e bardhë, këtë e ka blloku. Mirë, po Para, dhe mi ka një kafe t'ja u qes? Sa po ja qita? Po ti, ti s'pi kafe. Prit pas ashtu bë kosin. Ja, unë ka konsu, a e zëtnia. Ha, okej, po, po merr ndonjë farë pagesë apo? Jo, pa pagesë, tha, e, po menoj, tha, me të bo shok, tha. Tre mujt e para, tre mujt e para është pro. Po, po. Është veç bukë edhe të flet me këtë. Po, pja kry, tha shkruaj fermer. Pja kry. Pa tjetër, pa Po mënohet pak a shumë e bo për kamera, po E jo tash. s'ka lidhje. Kjo është qytetaria. Ha? Për kamera, edhe i qik për kamera. Po, po, oh, ajo, ajo është ma shumë. ajo është ma shumë. Ja, ele, O Sofia, do na sjellësh ndonjë gjë të bukur për të veshur ma, apo më ke harruar dhe ti? Se bastës Vesa nuk i ka sjell dhe po bëjmë ca ankesa. Edhe ti Vesa silli ndonjë gjë bashkëshortit. Edhe ti ça të ka bërë, ha? po ça doje ti ja ke kërku? Apo ça të ka qef ajo, ça të ke qef? Ça të ke qef pra, dhe ti, Sofia, shifi qik në një gjë aty ke dollapi, bukur. Edhe jo me mongë Na si gjatë, në një më krem, në lutem, një se krem pasa për të ly llapa. trupi se na u tha lëkura. Marun. Nuk ka dyqan këtu, është larg.